Përmes vjeljes së taksave, një shtet qëndron në këmbë. Por mjaft subjekte i shmangen duke përfituar të mirat e shërbimeve në kuristë atyre që paguajnë. Skemat e evazionit përfshin tatimet, prokurorin dhe auditet e brendshëm. Shteti u kërkon privatëve që të paguajnë sigurimet shoqërore, por vetë institucionet publike rezultojnë debitor tek tatimet në vlera të mëdha. Por si u shmangen detyrimeve abuzuesit me bekimin e shtetit dhe gropa që krijohet në arkën e përbashkët. Nga akuzat ndaj prokurorisë për mos hetim të evazionit, tek favorizimi i bizneseve me të shkuar të errët. S'ka asgjë të sigurt në këtë jetë, përveç se vdekjes dhe taksave. Do të marrim masa drastike për çdo biznes vogël që nuk paguan sigurinë shoqërore. Deri në mbyllje. Evazioni nuk është vetëm rezultati i abuzuesve nga sektori privat. Shpesh janë vetë institucionet apo fshat publike që shmangin detyrimet për kontributet shoqërore. Ende më keq, vetë institucionet bëhen palë në gjallërimin e evazionit, duke favorizuar biznese me të shkuar të errët. Një plagë që po rrezikon seriozisht skemën e pensioneve. Raporti Brisht, kontribues përfitues, investiguar edhe më herët nga Inside Story, është gjendur si justifikim për pamundësitë e rritjes së pagesave për këtë stres të pamundur. Evazioni është i shumanshëm dhe nuk rrezikon vetëm të moshuarit, por ekonominë e vendit në tërësi. Ndryshimet e vazhdueshme në ligjin për tatimet shpesh demotivojnë subjektet për shlyerjen e detyrimeve. Që sot sistemi i taksave është i paparashikueshëm. Ka ndodhur pothuajse 60 ndryshime taksash në 11 vitet e fundit. Ka pasur 140 udhëzime ministrash për zbatimin e ndryshimeve të taksave. Ligji i procedurave tatimore ka 130 nene e ka ndryshuar mbi 150 herë. Në Shqipëri taksa me shkallë ka sjell një përqasje ndaj qëndrimit për ta paguar ato ose jo. Për mua të gabuar, sepse sistemi me shkallë është një sistem i cili krijon dallime dhe veç kësaj, mënyrën si është organizuar godet shtresën e mesme. Shtresa e cila është në një farë mënyrë shtylla kurrizore e zhvillimit. Askush nuk u thot shqiptarëve që mund të flitet për ndoshta 600 milion euro apo më shumë që nuk mlidhen në buxhetin e shtetit, një shifër kolosale, për shkak të privilegjeve fiskale që janë bërë për kompanitë caktuara. Rritja e pagës minimale është një lajm pozitiv, por përfaqësues të opozitës e kanë parë me skepticizëm në një tjetër drejtim. Rritja e detyrimeve sipas tyre mund të demotivojë pagesën e kontributeve. Rritja ka rritur dhe referencën edhe për pagën maksimale dhe kontributet e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore janë rritur, duke e bërë shtresën e mesme, të paktën ato që paguan nga 13% deri në 23%, shtresën më të tatuar në Republikën e Shqipërisë. Përfitimin kryesor e merr punë dhënësi në rastin e evazionit fiskal. Nga 500.000 lekë jep 500.000 lekë. Pagat konsiderohen si sektori me informalitet më të lartë. Kjo u dallua qartë edhe në listën e pagave që rodhi në publik, ku profesione si inxhinier, drejtues teknik, administratorë të tjerë deklaroheshin me paga minimale. Për këto kushte detyrohen të bëjnë kompromise që nga njëra anë sigurohen në kushtet e pagës minimale, nëse paga është më lartë se kaq, detyrohen të kthejnë. Është paksuar disi për shkak edhe të presionit të qeverisë, por që nuk mendoj se është zhdukur si fenomen, detyrimi për të kthyer në kesh një pjesë të parave që është hedhur në llogaritë individuale, që për mendimin tim është kriminale si sjellje. Pra informaliteti kërcet ulëret. Problemi është masat me të cilin duhet ballafaqohen. Ajo çka është absurde në këtë histori është fakti se edhe ndërmarrjet shtetërore rezultojnë se nuk kanë paguar sigurimet shoqërore dhe shëndetësore të punonjësve. Kjo ka ndodhur rëndom në shoqëri, si ujësjellsat apo ndërmarrje të tjera publike, të cilat do të ilustrojmë konkretisht.
borxhet zinxhir të institucioneve publike, ujësjellsi, ndaj operatorit të energjisë elektrike, por njëkohësisht edhe detyrimeve të sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore, për mua janë një fenomen i cili nuk duhet ekzistonte më në administratën publike, ndërkohë që flasim janë pothuajse 380 milion euro borxhe që ndërmarrjet e ujësjelljes kanalizime i detyrohen operatorit të energjisë elektrike sipas raporteve të kontrollit lartë shtetit. Që si titullar institucioni operon përmes thesarit dhe të gjitha institucionet publike që kanë titull buxhetor operojnë përmes thesarit, çon për likuidim pagat e punës që të hidhen në llogaritë individuale të punësuarve, është e gjitha e mundshme të kontrollohet, të kushtëzohet, të lidhet ngushtësisht me pagesën edhe të sigurimeve shoqërore, gjë që nuk ndodh. Ajo që është më rënd në historinë e evazionit është favorizimi i subjekteve abuzuese nga institucionet apo shoqëri publike. Ne kemi u lumtuar mbi raportet zyrtare shtetërore, ku zbulohet se privatët jo vetëm rezultojnë debitor, por lejohen të përfitojnë fonde publike. Në disa raste, ndërmarrja e ujësjellësit në Vlorë ka lejuar të paktën 5 procedura tenderuese subjekte të cilat nuk kanë dorëzuar dokumentet e shlyerjes së kontributeve. Pra janë shpallur fitues kompani që nuk kanë shlyer kontributet. Në 5 raste, në dosjet e prokurimeve nuk disponohet e gjithë dokumentacioni përcaktuar në kriteret e ftesës për ofertë. Vërtetime që nuk është në proces falimentimi, pagesat mbi detyrimet e kontributeve për sigurimet shoqërore, deklarata për përmbushjen e specifikimeve teknike, disponueshmërinë e mjeteve të transportit e të tjerë, të cilat përbëjnë skualifikim të operatorëve për mos plotësimin e tyre, ndërkohë që nga Komisioni i Prokurimit me vlera të vogla, edhe këto kritere nuk janë përmbushur, operatorët janë shpallur fitues. Në prokurime janë kryer skualifikimet pa drejta, që i kanë rënduar buxhetit 13 milion lekë të reja. Bashkia e Kurbinit ka krijuar detyrime të prapambetura në ndërmarrjen e ujësjellësit tek sigurimet shoqërore. Prej vitesh janë mbartur detyrime të pashlyera, të cilat kanë ardhur në rritje e janë pasqyruar edhe në raportin e auditimit të KLSH, që përfshin periudhën 2018-2021. Bashkia si pasojë e gjendjes së vështirë financiare, UK Kurbin në mbyllje të periudhës ushtrimore ka krijuar detyrime edhe për zërin paga dhe sigurime, konkretisht në vlerën 3.121.225 lek për paga dhe në vlerën 1.153.399 lek për sigurime. Ky nuk është një fenomen i shkëputur, por një situatë e përsëritur. Ponesat kanë sjellë gjoba të përsëritura ndaj kësaj shoqërie. Ky ndoshta nuk është rasti i evazionit të mirëfillt. Por nëse ndodh që një qytetar i dy punësuar apo profesionist i lirë të vënojë këto pagesa, atëherë ati bllokohen llogaritë, duke ju mohuar edhe minimumi etik. Për arsye të vështirësisë financiare të UK Kurbin, pagesat dhe deklarimet e sigurimeve shoqërore e shëndetësore, si dhe e tatimit për të ardhurat e punonjësve janë kryer vazhdimisht me vonesë. Si pasojë, UK Kurbin ka gjeneruar gjoba për vitin 2015-2017 në vlerën 1.352.928 lek, nga të cilat në vitin 2018 janë trashëguar pa likuiduar 393.660 lek. Debitore rezulton edhe Bashkia e Shkodrës, e cila nuk ka shlyer detyrime ndaj tatimeve. Kjo shoqëri nuk justifikon ndryshimet e bëra në strukturë, numrin e punonjësve, sistemin e pagesave, si dhe nuk ka marrë masa për menaxhimin dhe përmirësimin e situatës. Detyrimet për sigurime shoqërore të paraqitura në bilans për çdo vit pasqyrojnë llogaritjen e kontributeve për sigurime shoqërore e shëndetësore të pa likuiduara. Së fundmi, në 6 bashki u vendos rritja e çmimit të ujit. Mbetet për të parë nëse do të ndikojë në performancën e këtyre shoqërive. Ne sollëm vetëm disa shembuj konkret, pasi thuajse të gjitha këto ndërmarrje rezultojnë me borxhe ndaj skemës së kontributeve. Referuar raporteve zyrtare, bën përshtypje fakti se akumulimet e detyrimeve janë të shtrira më tepër se një dekadë nga kjo shoqëri publike. Madje, zbulohet se shpesh kontributet nuk i kanë shlyer as institucionet. Konstatojmë se mbetet shqetësuese gjendja tepër e lartë e debitorëve për kontribute të paderdhura, të trashëguar para vitit 2015, nga subjekte buxhetor dhe jo buxhetor, çka tregon qartë se iniciativat e marra nuk kanë dhënë efektet e pritshme.
pasi nuk ka ulur nivelin e debitorëve. Nga detyrimi i përgjithshëm, 869.9 milion lek janë kontribute të paderdhura nga 492 subjekte buxhetore. Vlerën më të madhe të këtij detyrimi e kanë reparti ushtarak 4303 me detyrim 194 milion lek, reparti ushtarak 4451 me detyrim 73 milion lek, reparti ushtarak 4460 me detyrim 68 milion lek, Bashkia Kukës me detyrim 43 milion lek, AKBN-ja me detyrim 40 milion lek, Aluizni Tiran me detyrim 34 milion lek. Në Shqipëri ekzistojnë qindra ndërmarrje publike, të cilat nuk kryen asnjë aktivitet, por vetëm shtojnë faturën ndaj buxhetit. Ky është një fenomen që është zbardhur në investigimin gropa e kompanive publike. Mes tyre krijohen detyrime kontributesh për punonjës që nuk bëjnë asgjë. Kemi gati 38 kompani publike shtetërore, të cilat vetëm një pjesë e tyre mund të thuaj që kanë aktivitet normal, siç është keshi, OSHE-ja, Alp Kontrolli, ndërsa gjithë kompanitë e tjera përfshirë dhe ndërmarrje prodhuese, siç është fabrika e sheqerit në Maliq që sprodhon sheqer, fabrikat e këpucëve apo tekstileve, qoftë përveç ushtarake apo civile, të cilat sprodhojnë asgjë, sepse në fakt gjitha realizohen nëpërmjet tregut privat, kështu që janë disa ndërmarrje të cilat kanë ngelur të pashitura dhe nuk e kuptoj sepse autoritetet publike nuk reduktojnë kostot, sepse ata krijojnë kosto. Nëse ky që sapo shpjeguam nuk është evazion si shihet nga ligji, pasojat i ka të njëjtat dhe ndodh me bekimin e zyrtarëve të shtetit. Mes institucioneve me debit mëdha, renditen pjesa dërmuese e bashkive të vendit. Gjatë vitit 2023, referuar të dhënave dhe një raporti për qeverisjen vendore të Institutit për Bashkitë e Shqipërisë, rezulton se 14 nga 61 bashki ka shtuar detyrimet e prapambetura. Në takon sektorit publik, dhe kemi raste emblematike që është Bashkia Kukësit apo ndonjë tjetër, që me vite të tëra nuk janë paguar dhe punojësit ende në gjyqeve. Mendoj që është një dëshmi e dobësive që shfaqen në institucionet tona, e mungesës përgjegjësisë personale dhe penalizimeve për shkak të vendimarrjeve të gabuara, për të cilat punojësit marrin vetëm rrogën dhe nuk paguhen pagesat përkatëse në Institutin e Sigurimeve Shoqërore. Pothuajse gjysma e bashkive nuk kanë kapacitetin për të paguar faturat e tyre, për të paguar shpenzimet e tyre të mirëmbajtjes, për të paguar detyrimet e energjisë elektrike dhe detyrimet të cilat lidhen me sigurime shoqërore dhe sigurime shëndetësore. Të dhënat e Ministrisë së Financave për vitin 2024 tregojnë se 10 bashki janë në vështirësi të mëdha ekonomike, me mbi 100% të stokut të detyrimeve të vitit 2023 ndaj të ardhurave që kanë vetë ato. Një raport i rrjetit shqiptar të profesionistëve Altax zbulon se 30% e subjekteve të regjistruara nuk raportojnë korrektisht të ardhurat e punonjësve, duke shmangur kështu pagesat e sigurimeve shoqërore. Më i theksuar ky evazion paraqitet në sektorët e ndërtimit, turizmit, si dhe shërbimeve. Nuk ngelen papërgjegjësi tash me punëdhënësit, të cilët me mënyrën se si ata e kanë ushtruar atë çfarë u jep ligji, pra kanë preferuar në raste të caktuara për shkak kostove, për shkak të mungesës likuiditetit, të mos paguajnë kontributet, por edhe nga ana tjetër me dëshirën e tyre kanë dashur të jenë pjesë e evazionit. Kjo situatë është dëshmi e pamundësisë së të punësuarve për të mbrojtur të drejtat e tyre, pra për të kërkuar llogari, sepse në Shqipëri shumica e kontratave janë kontrata gojore, edhe pse mund të ketë formalisht me shkrim, kontrata pune. Mungon apo nuk funksionon si duhet kontrata kolektive e punës. Shmangja e detyrimeve për kontributet nga shoqëritë publike është minimale në raport me detyrimet totale. Por kjo skem zbulon se si vetë institucionet gjenden në shkelje duke motivuar ata që kryejnë evazion. Mes abuzuesve të mëdhenj, renditen kompani të rëndësishme, të cilat kanë marrë licenca nga shteti për të shfrytzuar pasuri kombëtare të vendit. Shpesh janë gjetur artifica për të shmangur detyrimet që burojnë nga kontratat. Nga bilancet fiktive tek abuzimet e ndryshme. Te rasti i kurumit apo rasti flagranti i Bankers Petroleum në kohë të ndryshme, natyrisht që meritonin transparencë nga haja tek zhëja.
Qytetarët duhet të dinin, sidomos në rastin e bankersit, sepse është një mirë publike që është lënë atje me marrëveshje hidrokarbure për të administruar. Sa u zbatuar në rastin e Kurumit? Doli tha jemi në vështirësi financiare këtë rast? Verifikoi dikush nga agjencitë ligjzbatuese vështirësitë financiare të tij? Analizoi kush pse ka ardhur kjo vështirësi financiare? Ka ardhur nga keq menaxhimi apo nga konjunktura ndërkombëtare e çmimit? Nuk ka asnjë të dhënë se çfarë sasie mineralesh nxirret nga toka, sa përpunohet dhe se cilat janë vlerat e tyre, pasi askush nga organet ligjzbatuese nuk verifikon dhe kontrollon këto kompani. Del nga nën toka. E peshon kush? E nxori, e çon në përpunim. A e peshon ai? Që do ta marrë ta përpunoj. Po e pa kush kartën teknologjike? Se sa nga minerali del koncentratat janë ata? I përpunon? I verifikon kush? Jemi në kushtet që ekonomia jo vetëm po rritet. Teksa zhvillonte takimet me pensionistët, kryeministri Edi Rama kishte një adresim konkret mbi drejtësinë që sipas tij motivonte shkelësit e ligjit. Keni dëgjuar ju deri më sot që ndonjë sipërmarrës të merret i pandehur për evazion? Nuk keni dëgjuar. Po mendoni që administrata nuk i ka identifikuar disa prej tyre? I ka identifikuar. Mendoni që nuk ja ka referuar prokurorisë? Ja ka referuar. Evazor që më vjen keq ta them, po që e kanë prokurorinë në xhep. Se unë nuk gjej asnjë shpjegim tjetër. Në 3 vitet e fundit, Drejtoria e Tatimeve ka referuar në Prokurorinë e Tiranës mbi 200 kallëzime për evazion. Rezulton se rreth 1/3 e tyre janë çuar për gjykim. Vetë legjislacioni përkatës për sa lidhet me atë çfarë kanë detyrim administratorët e kompanive, natyrshëm që i detyron që jo vetëm të zbatojnë legjislacionin fiskal dhe atë të punës, por sidomos të kenë një qasje bashkëpunuese, pasi në momentin kur ata e kanë kryer një veprim të caktuar, por kanë heshtur, edhe kjo quhet një bashkëpunim dhe sipas kodit penal fsheja apo mos kallëzimi i një akti të tillë përbën një precedent penal. Autoritetet ligjzbatuese kanë njoftuar me bujë mjaft raste të zbulimit të skemave mashtruese me TVSH-n nga biznesmen të shumt në vlera miliona euro dëm ndaj shtetit. Por një pjesë e madhe e këtyre dosjeve mbyllen në dyert e drejtësisë. Ata që arrestohen me bujë vjelin miliona euro nga arka e shtetit, shpeshherë në prokurime të dyshimta. Në këto raste bëhen bashkë oligarkët, drejtësia dhe zyrtarët e lartë për të zhvatur arkën e shtetit. Për ta kuptuar këtë, le të kthehemi pas në kohë për të fokusuar në dosje konkrete. Në shtator të vitit 2019, Prokuroria e Tiranës njoftoi me bujë arrestimin e 15 biznesmenëve për një skem galopante mashtrimi me TVSH-n, që i shkaktoi shtetit 1.8 miliard lekë dëm. Mes të arrestuarave ishin emra big të biznesit, si Pajsor Buzi, aksioner i kompanisë GPG, Shpresa Joanidi e Shpresa SHPK, Vasil Korita, i subjektit Medifarma, Haxhi Astrid Sala të Lexi Security, Mill Ndreca, Fatmir Miri, Vangjush Mbriçe të tjerë emra që ishinin në ekran. Kjo dosje çelur me bujë u zbe shumë shpejt. Në apel, të gjithë biznesmenët u liruan, pasi arrestimi i tyre u konsiderua i jashtëligjshëm. Vetëm një vit më vonë, prokuroria kërkon pushimin e dosjes ndaj pronarit të GPG, një prej subjekteve me përfitimet kryesore në fondet e rindërtimit me vlerë 10 milion euro. Vetë prokuroria u tërhoq nga akuzat e saj. Nëse i referohemi të dhënave të nxjerra nga thesari nga Open Data, ky subjekt ka arkëtuar nga buxheti plot 13.3 miliard lekë në periudhën 2019-2024, pra pas hetimit të prokurorisë. Duhet theksuar se ndaj subjektit u pushua hetimi penal, por ajo që bie në sy është fakti se në raste hetimesh të tilla, këto subjekte përjashtohen nga prokurimet publike. Pra nëse drejtësia amniston, duket se edhe zyrtarët e institucioneve tenderuese nuk mbeten prapa. Cili është korrupsioni që pjell informaliteti? Ky bashkëpunimi midis operatorëve dhe agjencive ligjzbatuese, njerëzve brenda tyre, për të ndarë atë pjesë të evazionit fiskal midis tyre, midis njëri tjetrit. Korrupsion kthehet në rastin e
zyrtarëve të shtetit, e në krahun tjetër, përfitim maramëndës kthehet për operatorët ekonomik që operojnë në kushte informaliteti, apo gjysmë informaliteti në rastin kur nuk presin faturë për çdo transakcion që kryejnë. E njëjta situatë edhe me pronarin e subjektit Shpresa SHPK, pjesë e skemës hetuar për evazion. Pas hetimit, ky subjekt rezulton përfituesi tenderave me vlerë 10 milion euro nga institucionet shtetërore. Për gjatë vitit 2019, subjekti ka argëtuar nga thesari plot 376 milion lek, ose 3,7 milion euro. Një pjesë e madhe e argëtimeve janë për gjatë hetorit, pra një muaj pas arrestimeve të atij viti. Pas aksionit, kompanisë ju ndryshua emri në Dion Al. Deri në vitin 2024, ky subjekt me emrin e ri ka argëtuar nga buxheti i shtetit plot 3,6 miliard lek, ose rreth 36 milion euro nga 980 transaksione. Ndoshta penalisht, në këto raste nuk ka ngarkesa për sa kohë drejtësia ka pushuar çështjet, por shteti nuk mund t'i besoj tendera 10 milion euro kompanive të hetuara për evazion që veti ka referuar në prokurori. Është mjaft interesante se si kompanitë e hetuara për evazion janë kaq të suksesshme në tendera dhe lën pas subjekte të papërfolura. E njëjta situatë edhe për subjektin Lexis Security në pronësi të Axhia Street Sala. Deri në vitin 2022, referuar Open Data, ky subjekt, jetuar disa vite më parë, ka argëtuar mbi 37 milion lek nga buxheti i shtetit. Subjekti Kombeas, jetuar si pjesë e skemës së evazionit, ka argëtuar plot 420 milion lek, ose rreth 4,2 milion euro në periudhën 2019-2024. Pra edhe kompania në pronësi të shtetasit Mill Ndreca ka shkëlqyer në biznes pasi u vu nën e tim për evazion. Subjekti tjetër i jetuar në vitin 2019, Arp Trans, me pronar Asokoe Fatmir Firin, ka përfituar tendera miliona euro. Në periudhën 2019-2024, kompania ka argëtuar plot 960 milion lek, ose rreth 9,6 milion euro tendera në 92 transaksione nga thesari. Bie në sy se pas çështjes penale të vitit 2019, Firi ka dhuruar aksionet shtetasit Shoqëri Maloku përmes një kontrate të vitit 2021. CAC Group me aksioner Vangjush Mbriçen ka përfituar në periudhën 2019-2024 tendera në vlerën 250 milion lek, ose rreth 2,5 milion euro. Pra të gjitha subjektet e një skeme masive abuzimi kanë shtuar fitimet miliona euro nga parat publike. Por hetimi i vitit 2019 nuk është i vetmi i kësaj natyre. Në vitin 2023, Prokuroria e Elbasanit lëshoi 7 urdhër arreste ndaj personave të angazhuar në një skem mashtrimi me TVSH-n. Dëmi ndaj shtetit ishte plot 3 milion euro. Personat e përfshirë në skem krijonin kompani pa aktivitet dhe kryenin shitje fiktive, duke përfituar nga rimbursimi i TVSH-s. Mes të arrestuarve, bie në sy emri i shtetasit italian Aldo Mazzarella, i cili rezulton aksioneri 3 subjekteve në Shqipëri. Një prej kompanive të tij, pikërisht Ferro Alloys and Mineral, ka përfituar edhe nga fondet publike. Përmes 2 transfertave, kjo kompani e hetuar për evazion ka përfituar 11 milion lek të reja. Ajo që bën përshtypje është fakti se parat janë argëtuar pikërisht nga drejtoria e tatimeve, pra institucioni që do të duhet të zbulonte abuzimet. Përgjegjësia tjetër ngelet te administrata tatimore e cila ka dhe potencialin dhe mundësitë me shtrirjen që ka në gjithë territorin e vendit të organizojë një qasje shumë më të mirë se që ka deri më sot. Është reduktuar? Po, është reduktuar. A vazhdon të jetë prezent? Po, vazhdon të jetë prezent. Edhe në dogana edhe në tatime. E normalisht duhet që të ndërtohen apo të reformohen rregullat që kemi apo të ndërtohen sisteme të reja që vënë në kontroll të gjithë elementet. Por keni parasysh një gjë që auditi i brendshëm është një instrument kundër korrupsionit. Në moment që korruptohet edhe ky instrument që është kundër korrupsion, pastaj s'ngjitet më gjë. Akuzat ndaj administratës e kryesisht inspektorëve të tatimeve për korrupsion janë vazhdimisht në fokus të qytetarëve, por edhe politikanëve qoftë të majt apo të djathtë. Të gjithë pranojnë se vijon të ketë abuzime të mëdha. Shpesh, në aksionet që kanë vënë pranë nga biznesmen, janë arrestuar edhe inspektor bashkëpunëtor të skemave të evazionit. Vjen keq. Domethënë ta themi se siç është gjëja, ka inspektor tatimesh që mbajnë grup kompanish. Përgjegjësia e parë bie institucioneve të cilat janë të angazhuara direkt
Kryesisht kemi të bëjmë institucionet e inspektoriatit, i cili është i angazhuar për zbatimin e ligjit punës, po edhe pjesën e informalitetit. Në vitin 2020, u shpall në kërkim biznesmeni i njohur Yusuf Berberi. Ai dyshoi se kishte krijuar një skemë mashtrimi që i sillte shtetit rreth 2 milion euro dëm. Kompania Phoenix Petroleum, që drejtohej nga Berberi, kishte një kontratë me Alpetrol për shfrytëzimin e disa puseve të naftës, kontratë nga e cila rritnin detyrime për investime. Prokuroria akuzonte subjektin se kishte paraqitur situacione false për punimet pa kryera. Punimet pretendohej se ishin realizuar nga kompania Black Sea Energy. Por, sipas asaj që argumentonte prokuroria, faturat për nën kontraktorin me vlerë 1.3 milion dollar ishin vërtetuar se ishin false nga autoritetet gjyqësore amerikane. Pas masës së arrestit me burg në shkallën e parë, apeli asokohe urdhëroi lirimin e biznesmenit që nuk u arrestua kurrë. Madje edhe pas hetimit, bizneset e tij shkëlqyen me tendera publik miliona euro. Plot 175 kontrata ka siguruar kompania e tij farmaceutike Fufarma, një pjesë e madhe të cilave me flamur të kuq. Në periudhën 2019-2024, ky subjekt ka argëtuar nga buxheti i shtetit 144 milion lekë të reja. Në një investigim të realizuar më herët nga Inside Story, zbuloi se si kjo depo farmaceutike kishte deklaruar barna të skaduara, por nuk u vërtetua kurrë nëse ato ishin azjesuar apo ishin hedhur në treg. Në qershor të vitit 2022, prokuroria kërkoi në gjykat dënimin për evazion fiskal të 4 biznesmenëve: Alban Ulkashaj, Dritan Bylyku, Ana Zervoj dhe Roland Joti. Nëse shikon në faqen zyrtare në internet të Infosoft Group, 2 kompanitë renditen si pjesë e këtij grupi të madh. Në QGB, Joti rezulton aksioner në të paktën 7 kompani. Në 2 prej tyre rezulton bashkë aksioner dhe vllai i tij Grigor Joti, bosi Infosoft Group. Inter Distribution Services ka mes aksionerve edhe Investment Joti Infosoft Group, pra një oktapod kompanish që lidhen mes tyre. Në periudhën 2019-2024, subjekti tjetër, Infosoft Systems, ka argëtuar plot 10 miliard lekë tendera, ose rreth 100 milion euro. Në këto kompani, aktualisht rezultojnë të tjerë emra pronar, por janë ish ortak dhe bashkëpunëtor të Jotit në oktapodin e kompanive. Vet Joti është larguar si aksioner në vitin 2023. Por, aksionet qarkullojnë ndër vite mes të njëjtëve persona. Një tjetër biznesmen i dënuar për mashtrim me rimursimin e faturave të TVSH është edhe Rok Gega. Në vitin 2015, ajo dënua nga gjykata e Shkodrës, ku shprehu edhe pendim për veprimet e kryera. Duket se gjë stipendimit në sallje ka vletur, madje biznesi ka shkëlqyer vitet e fundit për kompanin Roku Guest. Biznesmeni dënuar për skemën e evazionit ka argëtuar plot 722 milion lekë në periudhën 2019-2024, të ndryshe rreth 7 milion euro në 235 transaksione. Në fakt, aksionere me 100% rezulton bashkëshortja e biznesmenit të dënuar. Ai kaloi aksionet përmes një kontrate dhurimi në vitin 2019. Kompania Roku Guest kryesisht ka influencë në veri të vendit. Subjekti ka qenë i suksesshëm me tenderat në institucione të ndryshme përmes 61 kontratave të fituara. Bie në sy fakti se Gega ka përfituar kontrata publike nga kryebashkiakët të 2 kampeve politike, Majtas dhe Djathtas. Së fundmi, kompania është marrë sërish në hetim nga SPAK, lidhur me një tender në Bashkinë e Tropojës për rikonstruksionin e urave me vlerë 14.5 milion lekë të reja. SPAK dyshon se janë paraqitur situacione përpunime fiktive të argëtuara nga kompania. Këto që renditë më sipër janë vetëm disa prej kompanive që janë hetuar, gjykuar apo dënuar për evazion fiskal, por pavarësisht kësaj, kanë përfituar nga fondet e majme publike. Pra, në një farë mënyre, vetë institucionet apo zyrtarët e korruptuar ka lejuar evazionin e kompanive abuzuese. Këto kompani, jo vetëm që nuk penalizohen, por dalin edhe më të suksesshme se ato që respektojnë detyrimet dhe përballen me shpurat e inspektorëve të korruptuar. Ka ndodhur vitet e fundit pothuajse 83.000 inspektime tek bizneset. A e kupton se çfarë ndodh një biznesi që shkon dhe i bie derës së këtij biznesi 60 herë në vit, vetëm inspektimet. Shto këtu tatimet, shto sigurimet shoqërore shëndetësore, shto zyrat të tjera të shtetit. Roli tjetër që është shumë i rëndësishëm në luftën kundër korrupsionit është auditi i brendshëm. Profesionistët në këtë fushë, duke u ndodhur mes inspektorit dhe operatorit, arrijnë të manipulojnë dhe përfitojnë nga të dyja palët.
Në momentin kur korruptohet edhe auditi, atëherë situata është edhe më e komplikuar. Ka edhe audit të brendshëm që i vjedhin të dyja palët. Vjedhin dhe inspektorin, vjedhin dhe operatori. Hynë në mes të dyve, i gjenë në shkelje, ose nuk i gjenë në shkelje, dhe pastaj vendos normën e gjobës që duhet marrë. Gjobë jo ligjore, edhe njërë. Po flasim për atë që konsiderohet gjoba në të tilla raste. Pra që ja merr operatorit, ose ja merr inspektorit. Pra i kemi të dyja format e korrupsionit në administratë. Të ardhurat e mbledhura nga institucionet përkatëse rishpërndahen me synimin për të kthyer në shërbime për qytetarët që janë taksa pagues. Ajo që vihet re është se prej shumë vitesh, shteti shqiptar, nëpërmjet institucioneve ligjzbatuese, arrin të mbledh një përqindje të ulët të taksave dhe detyrimeve nga qytetarët dhe bizneset. Kjo e dhënë është rreth 27%, një shifër mjaft e ulët. Edhe mënyrën se si është ndërtuar në përgjithësi politika për të formalizuar ekonominë, e cila vetvete e ka toleruar për përfitimet të momentit. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve i tha zyrtarisht Inside Story se numri tatim paguesve debitor deri në fund të vitit 2024 është 192.854. Raportohet se ndër vite, arritja e stokut të borxheve ka një trend rënës. Indikatori i performancës për periudhën tetor 2024 është 95%, ndërsa për periudhën janar-tetor 2024 është 81%. Shtesa e borxhit për vitin 2022 është rreth 11.8 miliard lek, ndërsa në vitin 2023 është rreth 8.4 miliard lek. Masat shtrënguese që ndiqen nga administrata tatimore në funksion të mbledhjes së detyrimeve tatimore të papaguara janë disa, nga njoftimi i parë e deri tek konfiskimi i 50% të xhiros ditore. Në praktik, ndodh që këto rregulla nuk zbatohen apo anashkalohen duke u toleruar me idenë të qenurit të ndërmarrjes shtetërore apo end shtetëror. Në fakt, në këtë rast thyet ligji ose zbatohet si duhet. Sipas të dhënave deri në tetor 2024, detyrimet e papaguara janë në shumën rreth 161 milion euro. Pra, evazioni në një farë mënyrë është një shoqërues i zhvillimit dhe është i formave të ndryshme. Evazioni mund të jetë evazioni fiskal, mund të jetë evazioni i tregut të punës, ose evazion nga regjistrimi ose mos regjistrimi i bizneseve. Një tjetër pikë që ndikon në informalitet e përpasoj edhe në evazionin fiskal është procesi i falimentit të kompanive. Është shumë e thjeshtë të hapësh një nip të ri, të kesh një kompani, por në rast dështimi është shumë e vështirë ta mbyllësh atë. Nga ana tjetër, ka dyshime për favorizime klienteliste. Sipas të dhënave të Qendrës Kombëtare të Regjistrimit, në vitin 2023, rreth 1100 subjekte shpallën falimentin. Një pjesë e konsiderueshme tyre kishin borxhe të papaguara për sigurimet shoqërore. Nëse ju referohemi të dhënave të Agjencisë Kombëtare të Falimentit, të cilat i përkasin 6 mujorit të parë të vitit 2023, rezulton se në të gjithë vendin janë 21 çështje gjyqësore në proces për shpalljen e falimentit, nga të cilat 16 janë në Tiranë. Nga 21 çështje, 20 janë të mbartura. Këto të dhëna tregojnë se procedurat në fakt zgjasin në kohë, e pikërisht kjo kohë çon akumulimin e detyrimeve. Një nga indikatorët themelor që mat klimën e investimeve, klimën e të bërit biznes në një vend, është edhe shpejtësia me të cilën organet ligjzbatuese e përmbushin procedurën e falimentimit një sipërmarrje, sepse nga momenti që kompania deklarohet se është mbyllur dhe deri në mbylljen faktike de facto, kompanitë mundet të krijojnë përsëri detyrime. Nga të dhënat zyrtare të Agjencisë së Falimentit, tregojnë pak të dhëna lidhur me proceset gjyqësore, nisjen dhe përfundimin e tyre. Shoqëria Brum ka nisur procedurën e shpalljes së falimentit në datën 26 shkurt 2021 dhe ka përfunduar atë në 9 maj 2022. Pra shpallja e falimentit ka marrë më shumë se një vit kohë vetëm në ndjekjen e proceseve gjyqësore. Aksionerja dhe administratorja e kompanisë rezulton aksioner edhe në kompaninë Ginger, sërish subjekt që ka shpallur falimentin.
Sa i takon viti 2024, rezulton se vetëm një kompani ka nisur procedurat e shpalljes së falimentit. Shoqëria tregtare Besa Agro Invest në datën 4 mars 2024, e për të cilën ende nuk ka një vendim. Në vitin 2021, reklamoi suksesi i kësaj kompanie që ishte financuar nga AZBR përmes fondeve të IPARD për ngritjen e serave. Por disa vite pas i voli parat nga shteti, shpalli procesin e falimentit. Nuk dihet nëse janë shlyer detyrimet ndaj tatimeve. Është një çështje sa e rregullimit ligjor, por mendoj që më shumë i lidhet me mënyrën e zbatimit të ligjit. Sepse ligji edhe në procedura civile, kur bëhet fjalë për ndarje, për divorce, edhe falimentimi një lloj ndarje apo një lloj divorci është, edhe këtu pra praktika e zbatimit të saj lë shumë për dëshiruar, mendoj. Shoqëria tregtare Florien SHPK është tjetër kompani që shpalli falimentin, por në procesin gjyqësor në gjykat u përball me palën e tretë, administratën e tatimeve, e cila kërkonte që ky subjekt të shlyente detyrimet ndaj tyre. Në kushtet e mungesës së pasurisë nga shoqëria kërkuese, kur shoqëria nuk ka pasuri për të mbuluar shpenzimet, gjykata e falimentit vendos për përfundimin e procedurës së falimentimit për shkak të mungesës së pasurisë. Në listë rezultuan 16 debitor. Detyrimet kapin vlerën e rreth 202 milion lekëve. Duke qenë se kompania nuk ishte mundësi likuidimi, parat ndaj tatimeve dhe kreditorëve të tjerë nuk u shlyen kurrë. Disa vite më parë, pronari i kompanisë, ish deputeti djathtë Sami Gjergji, u hetua për mashtrim me një kredi. Biznesmeni ka qenë pronari i subjekteve të ndryshme, dhe këtu është në kufit e dyshimit ligjor se si një person që shmang detyrimet me faliment ushtron biznese të tjera. Ne ju referuam disa prej rasteve të konkluduara dhe publikuara në faqen zyrtare të Agjencisë së Falimentit. Çështje të tilla janë të shumta. Synimi është shpallja e falimentit dhe mos shlyerja e detyrimeve ndaj palëve të treta, përfshirë këtu edhe organet ligjzbatuese. Një biznes i falimentuar, pra personat, pronarët, administratorët, nuk kanë më të drejtë të kenë asnjë pronë private. Pse? Jo se ndalohet që ata të kenë pronë private, por i kap detyrimi për të paguar së pari borxhet që kanë ndaj të tretëve. Në momentin që mbarojnë së paguarit të gjitha borxhet që kanë ndaj të tretëve, atëherë ata kanë të drejtë të hapin biznese. Pra thënë ndryshe, përgjegjësia e institucioneve është qendrore dhe përgjegjësitë e tjera janë të lidhura për arsye se kanë të bëjnë me bazveprimin. Deputeti socialist Erion Braçe propozon ndryshimin e mënyrës se si buxhetohet për të luftuar evazionin në tërësi me të gjitha skemat e abuzimit. Sipas tij, ekonomia është e paparashikueshme dhe vendosja e një plani bazuar në vitin pararendës dhe ndjekja e tij është e gabuar. Aktiviteti ekonomik nuk mund të parashikohet. Rritja e tij edhe na ka ndodhur vit për vit për shkak të turizmit, veçanërisht gjatë 3 viteve të fundit që aktiviteti ekonomik ka qenë më i madh se sa ne kemi parashikuar, se sa ne kemi planifikuar. A janë mbledhur tatimet e taksat? Saq realisht ka qenë aktiviteti ekonomik i faturuar? Jo, nuk janë mbledhur. Atëherë, çfarë kuptimi ka plani buxhetor? Politikani socialist Braçe, që shpeshherë tregohet kritik ndaj majorancës ku bën pjesë, ka një kënd vështrim mjaft interesant rreth planit buxhetor. Në gjykimin tim, plani buxhetor ka vlitur thjesht dhe vetëm si një referencë sa i takon qeverive për të mburrur kur e tejkalojnë, do e mos, dhe për gjetur arsye kur nuk tejkalohet plani, e në krahun tjetër si një element shumë i rëndësishëm për të mbrojtur evazorët. Kompanitë që bëjnë evazion fiskal dhe në bashkëpunim me to edhe agjencitë ligjzbatuese në fushën e fiskut. Mungesa e një regjistri ku të evidentohen me detaje të gjitha të dhënat e kompanive që rezultojnë debitore, qoftë ndaj shtetit, qoftë ndaj palëve të treta, bën që situata të jetë edhe më e vështirë për të zgjidhur. Ndërkohë, në gamën e gjerë të problematikave, zërat opozitar shohin me skepticizëm disa masa përjashtuese nga taksat. Kur ti shkon në një operator turistik që është me 5 yje, ti pagon një TVSH të diferencuar me 6%. Dhe ky diferencim i TVSH-s nga një operator tek tjetri, këtu është pikërisht kjo ligjbërja me porosi që krijon edhe informalitetin nga njëra anë, po edhe nga ana tjetër lidhjen e shkurtër. Paradoksi i madh këtu në Shqipëri është që përjashtimi nga taksat, që llogaritjet ka shkuar deri në 8 miliard euro në vite kumulativ, sot është më i madh se sa
taksat normale që mbledh në një vit qeveria. Përjashtimi i hoteleve me pesë turizëm nga taksa në infrastrukturë, përjashtimi i investimeve strategjike nga njësër taksash, krijojnë favoritizëm të cilët e prishin tregun. Deputeti socialist, njëkohësisht, ish zëvendës kryeministri Braçe, ndalet me kritika dhe te sektori hidrokarbureve. Ai shikon problematik faktin që ky sektor nuk është pjesë e sistemit të ri të fiskalizimit. Qarkullimi ekonomik aty është maramëndës, kap miliardat e eurove. Në moment që blej karburanti dhe nuk e blej lirë, do e mos që ajo që paguaj si vlerë tatimin e taksës duhet të shkojë buxhetit shtetit. Atje ku shpërndahet dhe më vjen prapë mua. Dakor, ka pasur një problem teknik atje, një nga ata që zotrojnë një kontratë shërbimi në fushën e hidrokarbureve ka bllokuar procesin, donte që të merrte edhe vendosjen e kasave fiskale në të e tjerë me radhë. Ka ekzistuar ky problem, është zgjidhur në gjykat, tani për çfarë mbahet dhe nuk fiskalizohet me të njëjtin standard siç është fiskalizuar pjesa tjetër e ekonomisë. Një tjetër sektor problematik me nivel mjaft të lartë informaliteti është bujqësia. Fermerët dhe buqit janë të detyruar të paguajnë takse 20%, por për produktet nga bujku e blegtori deri te tregtari nuk ekziston asnjë faturë. Kjo rrezikon edhe sigurinë ushqimore, kur nuk ka asnjë mundësi që faturat të gjurmohen. Po bujqësia është e gjitha informale. Sot nga bujku deri tek dyqani apo tek tregu i lagjes nuk gjen një faturë për një produkt bujqësor dhe blegtoral që prodhohet brenda. Nuk gjen një faturë, një qarkullim. Dhe sinqerisht, unë i vënd dyshim njashma se shifrat e Instatit. Sa i takon rritjes apo rënjes së sektorit bujqësisë, takoj që në të gjithë sektorit nuk gjen një faturë tatimore. Evazioni nuk është një fenomen shqiptar, por në një ekonomi të brisht, pasojat e fenomenit janë më të rënda. Në këto dokumentar ne zbuluam disa nga elementet kryesor që çojnë në këtë panoramë të zymt. Nga shteti vetë i zhytur në detyrime, tek lejimi i skemave mashtruese. Ulumtimi nxori në pa se si abuzuesit shpesh ndrohen në përfituesit e fondeve të majme publike. Drejtësia shpesh i amniston, por edhe zyrtarët e lartë në institucionet e shtetit i favorizojnë të fusin duar tek fondet publike. Trinomi mes biznesmenëve të skemave të evazionit, drejtësisë dhe zyrtarëve të korruptuar përbën një prej kërcënimeve kryesore.